Duke qenë se jemi në muajin e Ramazanit, respektivisht në finishin e këtij projekti të madh, e që gjithnjë veprat edhe projektet, suksesi i tyre më varet nga finalizimi. Edhe Ramazanin Allahu i madhruar e ka bërë të varet nga pjesa e fundit e tij. Dhe për këtë arsye, të gjitha nxitjet, të gjitha stimulimet, Allahu i ka bërë që ne në pjesën e fundit të Ramazanit, pra në 10 ditëshin apo 10 netëshin e fundit, të angazhohemi më tepër se sa zakonisht. Për këtë e kemi shembullin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili në ibadetin e Allahut fuqiplot gjithnjë ishte i angazhuar shumë, gjithnjë ishte kampion. Mirë po, në Ramazan ja te i kalonte edhe vetvetes. Do thonë zakonisht ishte shumë i devotshëm dhe s'kish kush me i dalë përpara me devotshmëri dhe me përpikmëri, por në Ramazan e te i kalonte atë intensitet. Dhe kjo ndodhte në 20 ditët e para të Ramazanit, ndërsa në 10 të fundit ja te i kalonte edhe vetes në fillim të Ramazanit. Andaj këtë shembull ne e kemi, edhe këtë shembull ne duhet ta pasojmë edhe ta përcjellim. Unë nuk kam pikë dyshimi se ju gjatë këtyre ditëve dhe gjatë gjithë iftareve të përbashkëta që i keni pas, gjatë gjithë prezantimeve tuaja në xhami, keni dëgjuar prej hoxhallarëve fjalë të shumta lidhur me vlerat e Ramazanit, me vlerat e agjerimit, me vlerat e namazit të natës, të solidaritetit, të bamirësisë e kështu me radhë. Unë sonte po du vetëm një përkujtim të shkurt lidhur me një temë e cila mund të konsiderohet se është një temë e ngushtë, nuk është shumë e gjanë. Megjithatë, po e vrej se të gjithë, duke fillu prej meje, kemi nevojë që të përkujtohemi për temat këtilla. Nderuar vëllezër, Allahu kur ka folë për agjerimin, ajetet e agjerimit, disa prej cilave na i lexoi hoxha në namazin e akşamit. Janë në surën El-Baqara 5 ajete që flet Allahu për agjerimin, dhe i pari prej atyre të pestave, pra i 183 përfundon me la'allekum tattaqun. I pesti prej atyre të pestave, i 187 përfundon me la'allehum yattaqun. Këtu vrehet objektivi madhor, i cili duhet ose synohet të realizohet nëpërmjet agjerimit. Ajo është që njerëzit të bëhen të devotshëm. Ndërsa devotshmëria është përkushtimi ndaj Allahut fuqiplot, duke i respektu urdhrat e tij dhe duke i ushmang atyne vepra të cilat Allahu i madhruar i ka ndalu, gjithsesi me niyetin e paluhatshëm dhe shumë të sinqert, që kjo të bëhet për ta fituar kënaqësinë e Allahut fuqiplot. Dhe e gjithë jeta e njeriu sillet mes këtyne dy kufive. Do thonë korniza e jetës njerëzore është dy kufit e skajshëm. Ajo çka njeriu duhet me bë pa alternativë, do më thonë farzet që duhet me i kry pa i nënshtru pazarit, dhe gjana tjera të cilat janë të ndalume dhe si të këtilla edhe ato duhet të respektojnë dhe në asnjë mënyrë njeriu nuk bën të shkelën për ato. Agjerimi, sikur edhe krejt obligime tjera, sikur edhe krejt veprime tjera që ne i bëjmë, pra synon të na bëj shumë cilësor në jetësimin e kësaj devotshmërie, që jetën tonë vërtet ta bëj të organizume deri në detajet më të imta, sipas kritereve, sipas parametrave të kësaj devotshmërie të cilën Allahu i madhruar e kërkon prej neve. Nëse mendojmë rreth agjeruesit dhe gjendjes së tij, e vrejmë se agjeruesi është një njeri, është një krijesë njeri, e cila padyshim që dallon prej krijesave të tjera, mirë po është e privilegjuar me një fakt. Ai fakt është se Allahu njeriun e ka bë epicendrën e krejt kozmosit, epicendrën e krejt gjallësisë. Krejt çka ekziston në këtë dunja sillet përreth njeriut. Madje edhe ato krijesa të cilat ne i konsiderojmë se janë shumë fisnike, shumë të pastërta, krijesa të pagabueshme të Allahut fuqiplot, engjëjt, melaçet, edhe ata sillen rreth njeriut. A e dini vëllazën sa meleku është që Allahu i madhruar e ka kriju? Melekt janë krijesa shumë madhështore. Sa meleku është që Allahu e ka kriju e që janë në shërbim të njeriut. Nëse e marrim më të madhin prej tyne, ose më të mëdhejt prej tyne,
Krejt ata janë në shërbim të njeriut. Gjibrili a.s. ka qenë në shërbim të njeriut. Pse? Për arsye se ai është kujdes me lejen e Allahut që shpalljen me u apru pejgamberëve në mënyrë që pejgambert me u përcjell njerëzimet. Edhe me lek tjerë që i dim, do të thotë disa prej atyre që i dim me funksione të caktuara sipas përshkrimit kuranor ose përshkrimit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Mos të flasim më për ato botët që në vlerë janë më të ulta se sa njeriu dukshëm, do të thotë ai nuk diskutohet, sikurse është bota shtazore, bota bimore, shpezët, peshqit e kështu me radhë, e që krejt këto Allahu prap i ka vënë në shërbim të njeriut dhe ne pa kurfar diskutimi shërbehemi me to. Njeriu pra është epicendra e kriaturës së Allahut fuqiplot. Megjithatë, njeriu është qenie komplekse e cila përbohet prej, ta quaj unë, prej dy tansive të specifikave. Shumë specifika ka, po ato krejt janë dy tansi, është ana e errët edhe ana e ndritshme e njeriut. Ana e errët është shumë e afërt edhe i përngjan shumë anës djallëzore. Ana e ndritshme i përngjan shumë anës enxullore. Dhe njeriu sillet prapë mes këtyre dyjave. Aty ku dominon ana e ndritshme, e vrejmë se njeriu është i mirë. Aty ku dominon ana e errët, e vrejmë se njeriu është shejtan. Pse po them shejtan? Për arsye se po na pyesin shpesh, pse ndodh që njerëzit me bë mëkate në Ramazan, derisa ju thoni se Allahu i ka lidh, i ka prangos shejtant. Kush po vjen edhe po e nxit, po e cyt çat njeri, po e xiglon çat njeri që më e bën një punë të keqe. Unë mendoj se çaj njeri i cili bën gjëra të atilla, çaj njeri tek i cili ka dominu, ka mbisundu ana e errët, ai është shndruar në djall. Ai është shndruar në shejtan. Edhe atë nuk ka nevojë me e cyt dikush, nga se ai vet prirja e tij në origjinë është për me anu ka e keqja dhe ka e dëmshmja. Zatën në disa vende në Kur'an Allahu i madhruar i ka përshkruar shejatinul insi wal jin, shejtanët prej njerëzve dhe shejtanët prej xhinëve. Ta shejtani është shejtan, gjini është gjin dhe njeriu është njeri. Mirë po, me vepra, me funksion, edhe njeriu mundet me u bë shejtan. Po çka ndodh me Axherusin? Axherusi, me gjithë problemet që i ka si njeri pra që ekziston, me gjithë andjet, me gjithë epshet, me gjithë cytjet, me gjithë ndikimin e rrethit, i cili është i pamohueshëm, sakrifikon gjatë ditës së agjerimit dhe i praktis ato gjëra të cilat Allahu ka kërkuar prej neve që t'i praktisim për të qenë agjerimi ynë formal, për të qenë valet, për të qenë i vlefshëm. E dim, kur dojmë juridikisht me e definu, me e përkufizu agjerimin, themi braktisja e ushqimit edhe pijeve dhe kontakteve intime prej agimit deri në mramje. Ç'ky është agjerimi? Mirë po, a janë vetëm çto gjëra të cilat njeriu i braktis gjatë agjerimit? Jo, padyshim. Pse? Për arsye se këto janë ato gjëra që rëndom janë të lejume, madje jo vetëm që janë të lejume, por janë të domosdoshme për jetën e njeriu. Nuk mundesh me jetu pa hëngër edhe pa pi. Nuk mundesh me ushumu pa kontakt bashkëshortor. Këto janë gjëra që janë elementaret e mbijetesës për individin njeri edhe për llojin njerëzor. Mirë po çto njeriu i braktis për një kohë të caktuar, atë sa është e mundshme, atë sa është e padamshme me kërkesën e Allahut fuqiplot. Ato tjerat nuk kuptohen. Për arsye se për me i braktis kretën mëkatet, ato që i bëjmë me gjymtyrët tona, mëkatet që i bëjmë me duart tona, mëkatet që i bëjmë me këmbët tona, mëkatet që i bëjmë me sytë, me veshët, me gjuhën, kretë ato do të me i braktis a priori, do të me i braktis me ma përparsi. Ato madje do të me i braktis edhe kur nuk është Ramazan. Mirë po në Ramazan, çka synojmë të arrim, gjatë agjerimit, çka synojmë të arrim, në mënyrë që të dim se pse qenë ka shumë e rëndësishme me agjeru, jo vetëm formalisht, por me agjeru qënsisht. Agjerimi formal është me praktis ushqimin, pijen edhe me najt unt edhe është deri në akşam, deri në iftar. Agjerimi esencial është krahas kësaj me u mundu që çdo qeliz e qenjes tënde me qenë në funksion të qasaj e cila quhet devotshmëri ose në funksion të arritjes së devotshmërisë. Edhe mendimet tua,
Me I orientu andej ka është mirë edhe ka është mbarë. Edhe dëshirat tua, edhe andjet tua, edhe dhimbjet tua, edhe gëzimet tua. Mos flasim ma për ato veprime të cilat pastaj janë të dukshme, sikur se është aktiviteti I gjymtyrëve tona, e mbi të gjitha aktiviteti I gjuhës sonë. Nga se aktiviteti I gjuhës sonë është më I rrezikshëm për mbijetesën e njeriut në botën tjetër. Sikur se I ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Muadhit, a ka diçka që I çon njerëzit në xhehenem më tepër se sa atë që e meritojnë ata me gjuhët e tyre. Kufri mas shumë t'i bëhet me gjuhë. Nifaku bëhet me gjuhë. Shpifjet, intrigat, përgojimet, bartja e fjalëve, gënjeshtra, këto janë mëkate të rënda, shumë të rënda, me gjuhë bëhen. Është pyet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se një grua agjeron shumë, fjala është për agjerimin vullnetar, jashtë Ramazanit, agjeron shumë. Megjithatë, fqinjet e saj nuk janë rahat prej gjuhës saj. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lereni, ajo do të shkojë në zjarr. Nuk mjafton agjerimi, nuk mjafton ibadeti formal. Nëse një njeri nuk kujdeset për sjelljen e tij me njerëzit, sjelljen e tij me rrethin, sjelljen e tij me familjen, sjelljen e tij me krejt ata ku ai frekuenton edhe kontakton me ta. Andaj neve derisa agjerojmë, pra njeriu me gjithë këto anime ka e keqja. Dietarët kur kanë fola, më I mirë është njeri a melaçja. Kanë thonë njeri I mirë është më I mirë se melaçja. Pse? Se melaçja nuk ka kojt, nuk ka epsh. Edhe me dashur me gabu smunët se është I programuar. Ai është I programuar me ndëgju Allahun 100%. Smunët me ndodh ndryshe. Ndërsa njeriu nuk është I programuar. Njeriu I është lënë në zgjedhjen e tij, për këtë arsye njeriu kur bëhet I mirë, bëhet shumë I mirë. E nëpërmjet agjerimet neve synojmë të arrijmë një gjendje, një lartësi, një fisnikrim I cili është shumë I afërt me gjendjen e melaçeve. Se melaçet nuk hanë edhe nuk pinë. Melaçet nuk shumohen. I bojnë ibadet Allahut fuqiplot, e bojnë dhikr Allahun, e madhrojnë Allahun. Edhe agjeruesi gjatë ditës së agjerimit është I ktill. Edhe agjeruesi gjatë ditës së agjerimit është I ktill. Vetëm I duhet atij që me qenë I sinqert edhe me qenë I vëmendshëm në sjelljet e tija të rëndomta. Me respektu në mënyrë shumë strikte punën e kundërvajtjeve, punën e mëkateve, po mundësisht, e sidomos në 10 ditë e fundit, me respektu besa edhe punën e gjonave të lejume, mos me e tepru me to, për arsye se ato mundën me shku në dam edhe në llogarit punëve të mira. Dhe njeriu kur është në këtë gjendje, padyshim se ngritet shumë dhe padyshim se këtë njeri Allahu I madhruar e don edhe e çmon shumë. Dhe kur Allahu e don këtë njeri, pastaj ja ka rezervu që ai me pas një lutje, e ka një mundësi që të lutet dhe Allahu t'ja pranoj lutjen. Për këtë arsye është e preferuar që para iftarit njeriu të lutet, të kërkoj prej Allahut për vete, për familjen, për shoqërinë, për vëllezërit, për dashamirat. Të kërkoj dhe çfarëdo që të kërkoj ai ka të garantuar se Allahu I madhruar do t'i përgjigjet. Pse? Për arsye se është ngrit në një shkallë shumë të lartë, gati e nxullore, e tu I pas parasysh pengesat, tu I pas parasysh që hala është njeri. Atëherë ngritja e tij në atë shkallë e bën atë tejmaset të vlefshëm. Po du me e përfundu për me e pa, ose pasi qëllimin e pata me e kuptu nëse çka arrim kur agjerojmë, dhe çka arrim kur agjerojmë mirë, ashtu si Allah ka kërku prej neve. Po du me e përfundu me një këshill, me një vërejtje të cilën do ta tërheq. Nëse e paramendojmë veten të nderuar vllazën me agjerim se jemi kësaj, atëherë paramendoni çfarë zhvendosje të madhe, çfarë devijimi të madh kishim me bë, sikur në momentin kur të na bëhet koha e iftarit, në momentin kur të na bëhet e lejuar me hangër edhe me pi, me fillu na me u sjell ndryshe prej asaj çysh e përmendëm deri tani. Ndërsa fatkeqësisht ka mjaft prej muslimanëve, të cilët ditën agjerojnë, natën nuk gabojnë nëse thënë shfrenohen. Ta shfrenimi është grad, është shkall, ka intensitetet ndryshme. Nashta nuk është ai ekstremi për cilin po flas. Megjithatë, çfarëdo gabimi I qëllimshëm, çfarëdo mëkatimi I qëllimshëm e çon njeriu në rrezik shumë të madh. E çon në rrezik që mos me arrit
realizimin e devotshmërisë, për arsye se prej një kohe gjysore, një orë para iftarit, je kon gati me laçe, me u bë gjysore ose një orë mas iftarit diçka krejt tjetër, edhe shumë tjetër, atër kjo formalisht tregon një dyftyrsi të papranueshme për muslimanin. Këto fjalë kur po i them që çdo njëri prej neve t'i marr edhe të mendoj edhe ta llogaris veten e vet, ta mas veten e vet me këto fjalë. Secili prej neve pra le të mendoj, a thu a jam unë dyftyrsh në agjërimin tim? A jam unë ai i cili gjatë ditës vërtet jam gjendje me e sakrifiku, më thahen buzët, më terët fyti, edhe me ditë se më lëshon shpirtin nuk e prishi agjërimin? Pse? Për shkak të respektit që kam ndaj Allahut fuqiplot. E pse mas iftarit mos me e respektu të njëjtin Allah? A jam unë i njëjti njeri? A jam i njëjti musliman? Pse po bie për kushtimi im? Pse po bie sinqeriteti im? Pse po bëhem i shkujdesshëm unë? Pse po lëshoj pe në andjet edhe animin ka disa mëkate ose ka disa vepra me të cilat nuk është i kënaqur Allahu i madhëruar. Allahun e madh e los edhe një herë që ata vëllezër që janë bërë sebeb me na të buson te këtu, Allahu t'i shpërblej me të mirat e dunjas edhe të ahiretit. Gjithashtu edhe juve që patët sabër edhe durim me më dëgju, Allahu ju shpërbleft edhe ja kompenzoft me hajër, ndërsa atë që e tham inshallah ja kemi qëllu, e nëse ja kemi qëllu, Allah na e mundsoft që me i pasu ato fjalë, me e pasuru veprimtarin ton, me i pastru njetet tona, me dalë para Allahut fuqiplot, pastërt edhe të sinqert, ashtu si Allahu kërkon prej neve. E them këtë që dëgjua dhe kërkoj falje prej Allahut për vetë edhe për ju, andaj edhe ju kërkoni falje se Allah është falës dhe mëshirues. Allah e shpërbleft edhe një herë.